një prej analistëve, kontributorëve edhe ministrave më të rinj të Partisë Demokratike, ndërkohë përgatitet ish kryetarja e Kuvendit, zonja Josefina Topalli. Përshëndetje demokratë dhe demokrate, gëzuar dhe gëzofshi Partinë Demokratike të rithemeluar. Është një ngjarje e madhe sot, por pas një përpjekje të stërmadhe për të përmbysur dhe zgjidhur një konflikt totalisht absurd, një situatë ku një pakic uzurpoi për ca kohë të drejtat e një shumice. Fatmirësisht, fal energjisë tuaj, sot jemi këtu për të hapur një kapitull të ri të Partisë Demokratike, mbas 30 vitesh e më shumë histori, unë shpresoj dhe besoj tek ju se në kuvendin e 30 prillit sot, ju do të projektoni trajektorin e 30 viteve të ardhshme. Nëse sot do ta bëni këtë, ky do të jetë një kuvend historik. Se deri më sot u numëroi 3 kuvende me të vërtet historike. Që s'do harrohen. Natyrisht ai sa i pari, i shtatorit 1991, ku u formsua dhe u vulos thelbi i demokratëve. Thelbi i Partisë Demokratike. Individi i lirë, familje shëndosh, qeveri e vogël, por efikase, taksa të ulta për sipërmarrjen, ndihmë për të pamundurit. Një shtet i ndërtuar mbi demokraci, mbi balanca dhe pushtetet të ndara dhe të kontrolluara. Me fuqi që merren nga vota, e lirë dhe e ndershme, një shtet që nuk fut hundët kudo e sido, por që shërben me devotshmëri, transparencë dhe ndershmëri. Me një Shqipëri si gjithë Europa, antare në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Me një vend am që ndihmon shqiptarët në rajon, Kosovën e lirë dhe të pavarur, shqiptarët në emigracion dhe diasporën tonë. Një vend dinjitos, sovran dhe partner. Ky ishte thelbi në themelim të kësaj partie. Fatmirësisht, ky mbeti thelbi. Ky është thelbi, ky duhet jetë thelbi dhe unë besoj që ky do të mbetet thelbi. Ka dhe një kuvend tjetër historik. Disa muaj më parë, me 11 orë, ju vetë mlodhët. Ju vetë mlodhët si antarësi në kundërshtim me parinë tuaj. U vetë mlodhët dhe morët një vendim, mbajtët një qëndrim. Qëndrimet të cilat do të mbetin në historinë e kësaj partie. Dhe ju patët kurajën dhe vetëbesimin, ti thonit, edhe Amerikës, linjës zyrtare që qeveri sot, gabon, kur mbështet pa kriter dhe pa kut këtë qeveri, gabon, kur gotet pa kriter dhe pa kut këtë opozit. Ky qëndrim më thot që ju keni dinjitet, integritet dhe sovranitet. Dhe vetëm kështu, mund të jesh një partner. Për ndryshe, pa këto cilësi, je vetëm një shërbëtor i mirë, një vasal i përmirë. Ne nuk jemi kështu. E natyrisht do mbetet në histori, do ta kujtem si Gallat, ku vendi tjetër të 18-torit të 2000 karriteve me 5000 veta, por kujdes, ishte justifikimi për të vijuar uzurpimin. Dhe sa do që ta kujtëm edhe me Gallat, në fakt, ishte një dhëmbje dhe një kosto e madhe, të cilët duhet ta riparojmë.
dhe por i parohet fal rikthimit tek antari dhe tek vota. Një parti demokratike me antar aktiv, me seksione aktive, me degë vet aktive, me këshill kombëtar, kryesi, departamente aktive, nuk është diçka që po e bëjmë sot në rithemelim. E kemi patur në origjinë. Antar vet aktiv, seksione vet aktive, degë vet aktive, ne nuk prisnim në përdeg çfarë do na thonte Tirana për të marrë vendimin në Durrës, në Kosh, në Shkodër, në Saran. Partia Demokratike po i rikthehet përmes mekanizmit një antar një votë këtij tiparit të parë të saj. Dhe unë besoj shumë se me mekanizmin e një antari një votë ju do të shndroni votën e brëndshme partijake nga një numërues që ndan në një emërues që bashkon dhe që merë për gjeshmërin nga antarësia për të krijuar dignitetin e drejtusit dhe jo vartësin e ti nga kryetari. Me këto model që ju do të esni për para, unë besoj se ju do të zgjidhni me mekanizmin e votës dhe me mençurinë e debatit politik shumë dilema që ju presin ju, naturisht dhe mua bashkëmin. Dhe këto dilema nuk do të jenë të pakta. Do duhet të gjeni ekuilibrin mes liderit dhe kolektivit. Do duhet të gjeni ekuilibrin mes denoncimit dhe propozimit. Do duhet të gjeni ekuilibrin mes demonstratës dhe bashkëbisedimit me shqiptarët. Dhe të tjera si këto. Por sot ju jeni në rrugën e mbarë, unë kam kënaqësinë ta konstatoj, t'ju a them dhe të jem bashkë me ju edhe në pjesën tjetër të rrugëtimit tuaj në 30 vitet e ardhshme. Suksese në këtë kuvend të sotëm, përgatitje sa më shpejt për betejat e ardhshme në 23-shin, në 25-ën e motemi fitore. Faleminderit. Faleminderit zoti Hoxha.